Në këtë momente do të ndalim fakte e këngjarja tragike që ka ndodhur ditën e tjeshme në plajin e Vilbashtovës në zonën e Kavajës. Babai 55 vjeçar me dy djemtë e tij të mitur kanë mbetur të mbytur në ujërat e Adriatikut për shkak të rrymave detare dhe ajo çfarë e ka bërë akoma më tragjike këtë ngjarje ka qenë fakti se nuk i është dhënë ndihma e menjëhershme mjekësore, vetëm ajo çfarë i është ofruar nga pushuesit që ndodheshin në zonë dhe nga ana tjetër ngonin edhe vrojtuesit e plazhit. Do të lidhem më një herë në këtë moment me kolegen Albana Ali, e cila ka mbërritur në vendin ku ka ndodhur ngjarja, pra po në këtë plazh, për të na dhënë detaje më të thellësishme në lidhje me një panoramim akoma më të saktë asaj çfarë ndodh në fakt në këtë zonë. Alban, përshëndes. Ju përshëndes, në fakt ngjarja tragjike ndodhur ditën e djeshme në zonën e Vilboshtovës ku humbën jetën tragjikisht tre persona, pra babai 50 vjeçar Elvis Halie bashkë me dy fëmijët e tij të mitur me iniciale RH 17 vjeç dhe MH 13 vjeç banues në Tiranë. Ndërkohë nga ana e strukturave policore është arrestuar pronari që kishte marrë në administrim me qira zonën e Vilboshtovës 35 vjeçari Pëllum Nika, pasi nuk ishte marrë masat e duhura për të siguruar jetën e pushuesve në këtë vibër gjetare plan në vilën e Bushtov. Theksojmë që në fakt ngjarja tragjike ndodhur ditën e djeshme në këtë plazh ishte një ngjarje ku humbi jetën tre pjesëtarë të një familje, fatkeqësisht nga mungesa e strukturave shtetërore në atë zonë, pasi kishte mungesë të qendrave shëndetësore, kishte vonesë të ambulancës, e cila arriti 1 orë 30 minuta me vonesë dhe normalisht ajo çka duhet theksuar më tepër është se nuk kishte roje bregdetare për të vëzhguar sigurinë dhe sigurinë e gjithë qytetarëve të cilët kanë preferuar të kalojnë pushimet në atë zonë. Theksojmë që ky është një problem tepër shqetësues jo vetëm për zonën e Vilboshtovit ku humbën jetën tragjikisht tre persona, por është një problem shqetësues për gjithë vijën bregdetare të rrethit të Durrësit pasi ka mungesë të kullave vrojtuese dhe të rojeve bregdetare. Qartë. Falenderoj shumë për gjitha këto informacione që na përcolla. Ju përshëndes.